Mirë se erdhët në imazhin e ditës të nderuar. Shikues, këta janë kryetitujt për sot. Grupet punuese të Kosovës e Serbisë do takohen për çështjen e targave në Bruksel. Lajçak në Beograd flet për takimin e nivelit të lartë. Në raportin e Freedom House, Kosova shënon ngritje të lehtë, ngjecje të mbesi në luftimin e korrupsionit. Konfiskohen mbi 56 kg drog në Mitrovice e Fush Kosovë. Grupet punuese të Kosovës e Serbisë do takohen sot dhe nesër për çështjen e targave në Bruksel. Të njëjtën ka dhënë marrëveshja mes Kosovës e Serbisë për targat, e pavarësisht kësaj në veri ende qarkullojnë vetura që nuk e respektojnë marrëveshjen duke mos i vendosur letrën ngjitse tabelave në vetura. Njësit e sigurisë e politikës thonë se kjo marrëveshje duhet pezulluar dhe se targat të treguan se sa vështirë do të jetë marrëveshja finale me Serbinë. Të njëjtën ka dhënë afati marrëveshjes së përkohshme për targat mes Kosovës e Serbisë e arritur me 30 shtator të vitit të kaluar në Bruksel, e cila ishte e vlefshme për 6 muaj. Sipas marrëveshjes, Kosova e Serbia u pajtuan që automjetet e dy vendeve gjatë çarkullimit në territoret e njëra tjetrës të mbulojnë me letra të bardhë ngjitëse simbolet shtetërore në targa. Në komunat veriore të Kosovës vazhdojnë të qarkullojnë veturat me tabelat të Serbisë dhe ato ilegale KM, disa prej të cilave nuk kanë të vendosur letrat ngjitse sipas marrëveshjes mes Kosovës e Serbisë. E pikrisht për çështjen e targave, sot në Bruksel janë takuar delegacionet e dy vendeve. Në pjesën veriore të Mitrovicës, pos automjeteve pa letra ngjitse, kishte edhe prej tyre që ishin pajisur me to. Eksperti i sigurisë Drizan Shala thot se Kosova ka dështuar sa i përket jetësimit të masave të reciprocitetit me targa në territorin e saj. Nuk është çfarë të ndodhë politizimi kësaj çështje, sepse tani në shoftë se nuk jetësohet, apo nuk arrit në një marveqe eventuale në Bruxelles, kjo do të shkaktoj një të lashe në aspektin sigurisë, sepse do të dëtëron një organet të sigurisë të ndërmonin veprime konkrete se përket jetësimit, çfarë do vendimit që pason pas datës e njësë një pridet. Njohësi i rrethanave politike Artan Muaxhiri thot se çështja e targave tregon se sa e vështirë do të jetë arritja e marrëveshjes finale Kosovë-Serbi. Një temë e cila realisht do duhet të ishte teknike, është ndryuar në një blokat të madhe edhe nevojitën kaq shumë muaj të diskutimeve, të dialogimeve nga pala kosovare serbe dhe ajo e BE-s për të arritur një marrëveshje. Grupet punuese janë takuar të mërkurën në Bruksel në rundin e ri të bisedimeve, ndërsa të premten do të mbahet takimi zëvendës kryeministrit njëherë shkrye negociatorit për dialogun Besnik Bislimi me drejtorin e të ashtu quajturës zyre për Kosovë në qeverin e Serbis Petar Petković. E përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka takuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Pas takimit në Beograd, Lajçak ka shkruar në Twitter se kanë biseduar për rrugën përpara në dialog. Sot në Beograd po ata një diskutim me presidentin Aleksandar Vučić për çështjet aktualisht në agjendë dhe për rrugën para në dialog, përfshirë takimin e radhës nivelit më të lartë, ka shkruar Lajçak në Twitter. E Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara do të mblidhet sot pasdites në New York për të shqyrtuar raportin e radhës së sekretarit përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres rreth punës së UNMIK-ut. Republika e Kosovës në këtë takim përfaqësohet nga zëvendës kryeministria dhe ministra e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla. Ajo pritet të flasë rreth progresit të arritur në vend, qasjes së Serbisë dhe rreziqeve që i kanosen rajonit pas agresionit ushtarak të Federatës Ruse në Ukrainë. Në raportin e organizatës amerikane Freedom House për vitin 2022, Kosova ka shënuar ngritje të lehtë, por ngjecjet kanë mbetur në luftimi korrupsionit e pavarësia e gjyqësorit. Kosova radhitet sërish në grupin e regjimeve hibride demokraci transicionale. Sipas këtij raporti, Kosova shënoi një përparim nga
3.14 pik sa kishte në raportin para prak në 3.25. Rritja është shënuar në kategorinë e qeverisjes demokratike në vend, që ishte 2.50 pik në raportin e vitit kaluar, ndërsa këtë vit është 3.0. Vlerësimet për pavarësinë e gjyqësorit janë rritur po ashtu në 2.75, ndërsa të gjitha vlerësimet tjera mbesin të pandryshuara nga një vit më parë. Nga vendet e rajonit, gjendja është përkeqësuar në Serbi dhe në Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa në Malin e Zi dhe në Maqedoninë e Veriut, situata është e pandryshuar në krahasim me vitin e kaluar. Debati pozitë-opozitë për çështjen e Komisionit Hetimor ka vazhduar edhe në Komisionin për Legjislacion, Mandate, Imunitete, Rregulloren e Kuvendit dhe Mbikëqyrjen e Agjencisë kundër Korrupsionit. Derisa është çrtuar projekt ligji për policinë ushtarake të Forcës së Sigurisë së Kosovës, deputetët e opozitës kanë thënë se nuk do të marrin pjesë në votime. Për LDK-n si grup parlamentar, është e papranueshme sjellja e pozitës ndaj opozitës. Konstruktiviteti jonë edhe në grupe punuse edhe në komisione po përkthehet në arrogancë ndaj nesh. Dhe këto s'u mund ta tejkalojmë. Kështu që në përplas në emër të grupit që përfaqësoj, ne nuk do të marrim pjesë në asnjë votim, në asnjë çështje që trajtohet në komision, përderisa nuk themelohet komisioni hetimor. As Partia Demokratike e Kosovës nuk do të jetë pjesë e votimeve të asë një projekt ligji, për dërisa nuk trajtuat kërkesa jo në legjitime dhe drejtë. Ne kemi provuar dy herë dhe dy tentativa të opozitës për themelu një komision hetimori cili do të natyrisht do të vënd të dritë mbi kespedorimet cilat janë bërë në procesin e bljerjes e energjisë elektrike, por edhe në punësimet cilat ka ndohë së fundi në KEK. Si Parti Demokratike e Kosovës, nuk do të jemi pjesë asnjë votimi dhe do të refuzojmë që të votojmë. Mendoj që arroganca e numrave, arroganca politike, numrat dhe koncepti krejt dhe drejt, bjen ka njëherë në gusht. Dhe raksa e herën në gusht për faktin se nuk u votua edhe u kundërshtua një hetim parlamentar, i cili po të isha unë në vetë venduën, se i kisha unë pse jëmër edhe 20 vjetë të të me po. Edhe opozitën i nënkurajoj të shfrytëzon të gjitha mjetet juridike që i konë dispozicion, por këtë debatë do të bëjmë, e kemi bërë edhe dje në seancë, nuk shadosh me nga kuve më bledhe në Komisioni për Legjislacion. E partitë opozitare kanë bojkotuar edhe Komisionin për Integrim Evropian, ku pritej raportimi ministres së drejtësisë Albulena Agjiu. Deputetja e PDK-s Blerta Deliu Kodra tha se me këtë qasje arrogante të qeverisë nuk do të bëhen pjesë e miratimit të asnjë projekt ligji. Edhe deputetja AK-s Time Kadria i tha se nuk votojnë projekt ligje derisa të formohet komisioni hetimor. Ndonëse e quajti të padrejtë këtë vendim të opozitës, deputeti i vetëvendosjes Agon Batusha tha se për komisionin hetimor do të flasin shefat e grupeve parlamentare. Përfaqësues të shoqatave të pagjeturve në formë proteste lëshuan sallën gjatë kohës sa po deklaroi aktivistja Natasha Kandić në Tryezën afër dy dekada e gjysmë pas luftës, cili është fati personave të pagjetur, e organizuar nga Komisioni për të Drejtat e Njeriut. Kandić ka thënë se është e rëndësishme që të ketë një komision të ekspertëve me qëllim të zbardhjes së fatit personave të zhdukur. Atë se çfarë ne kemi gjetur me këtë evidencë është se ka 7 apo 8 raste të cilët nuk janë paraqitur viktimat, këto janë familjet këtu në Kosovë, të cilat nuk kanë ditur që i duhet të paraqitur personat, e të tjerët nuk kanë nduar që do të duhet që t'i paraqisin. Atë se çfarë kemi parë në këto të dhëna, dhe atë me kontakte shumë vjeqare me antarët e familjes e personave të zhdukur është se ka dikur 10-15 viktimat të cilat janë pjesë e evidencës, por që kulumtimi i flukët dhe këthimi i tyre medjeve postmortore ka të bëj që
Këto gjarje nuk janë të ndërlidhura, domethënë me luftën, por ajo që është më e vështira dhe në më vështirë të cilën ekziston edhe që është shumë serioz, është që ka relevancë dhe ka numër shumë relevant të madh të viktimave, ku identifikimi i tyre nuk mund të bëhet. Lidhja Demokratike e Kosovës ka adresuar kritika të ashpra në drejtim të qeverisë për krizën ekonomike. Deputetja Hykmete Bajrami në një konferencë me gazetarë tha se qytetarët e vendit s'kan qenë asnjëherë në pozitë më të vështirë dhe të pashpresë sa me qeverinë Kurti. Bajrami ka përmendur rritjen e çmimeve dhe punësimet në KEK dhe çështjen e 42 kontratave një burimore nga Ministria e Infrastrukturës prej 9 milion eurosh. Me pakon 100 milion euro ku qeveria tenton të zgjidhë të bëjë zgjidhje për krizën e shtresume ekonomike, la jashtë të papunët. Mos harrojmë se numrit papunëve në Kosovë është jashtë zakonisht i lartë dhe kjo kategori sociale nuk është në gjendje as pak të mirë ekonomike. Qeveria e Kosovës, pasi dyfishoj çmimin e energjisë elektrike, pasi subvencionoj 100 milion euro kompaninë private, në mënyrë që ta adresoj për në fakt e keq menaxhoj këtë krizë, dhe në kohën kur inflacioni arriti shifrat dyshifrore, po tenton që në shumën prej 100 euro, faktikisht ti ndihmoj të punësuarit në sektorin publik dhe në sektorin privat. Qytetarët tanë ndjehen të diskriminuar, mjafton të rikujtojmë konkursin e KEK-ut, ku fitues dolen vetëm antarët e familjarëve të antarëve të komisionit për zgjallësi dhe eksponente familjarë të lëvizjes vetëvendosje. Ministria e Infrastrukturës për me pak se një vit ka arritur të nënshkruaj 42 kontrata me negocim të drejtë për drejtë në vlerë prej 9 milion eurove. Në fakt ata tani këtë formë të negocimit të drejtë për drejtë, që ne po dyshojmë që është kështë përdorim, ata e quajnë si luftë kundër korrupsionit. Mbi 56 kg narkotik janë konfiskuar si dhe janë arrestuar 5 persona gjatë një operacioni të policisë në rajonin e Mitrovicës së Jugut dhe në Fush Kosovë. Operacioni policor është realizuar në bashkëpunim dhe koordinim me prokuroritë kompetente, ku pas hetimeve të zhvilluara janë identifikuar personat e dyshuar, të cilët dyshoheshin se në bashkëveprim trafikonin narkotik nga Shqipëria në Kosovë dhe pastaj për destinim jashtë Kosovës. 4 të dyshuarve u caktuar masa e ndalimit mbi dyshimin e bazuar për përfshirje në veprën penale, blerje, posedim dhe shitja e pa autorizuar e substancave narkotike, ndërsa i dyshuar i fundit vazhdo në procedur të regullt. E Prokuroria Themelore në Prishtinë ka ngritur akt akuz kundër 3 personave për shkak të keqpërdorimit të pozitës apo autoritetit zyrtar. Sipas akt akuzës, në vitin 2020, të pandehurit në cilësinë e personave zyrtar të IT-së në QKUK kanë shfrytzuar detyrën zyrtare me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm. Sipas akt akuzës, ata i shkaktuan dëm QKUK-s në vlerë prej 105.000 eurove. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur seanca e parë në rastin e 53 milion eurove. Shqyrtimi fillestar në këtë rast të shtyr pasi akuzuari Palekaj u shpres se nuk e ka pranuar akt akuzën dhe për këtë nuk është i gatshëm të deklarohet rreth saj. Seanca ndaj ish-ministrit të infrastrukturës Palekaj është shtyr pasi që i akuzuari para trupit gjykues deklaroi se nuk e ka pranuar akt akuzën nga ish-avokati i tij Arianit Koci. E ku më pas, kryetarja e trupit gjykues, Violeta Namani, vendose që të ndërpritet seanca. Me që akta akuza është voluminoze, është e drejtë ime personale, që të kërkoj ko ma shumë. Para kësaj deklarate, kryetarja e trupit gjykues, Violeta Namani, insistoi që të vazhdohet me lexim të akta akuzës nga Prokuroria Speciale. Kini qenë i njëftum një mujë ma herët që do të bëhet seanca e sotme. Sot vini me arsye të ndryshme që nuk kemi pajis me shkrisat të vendës. Që të shtyhet kjo seancë kundërshtoi edhe prokurori rastit Valdet Gashi. Avokati i Arianit Kocit është pajis me të gjitha shkresat të vendës, i njëti në kohën kër është pajis me shkresat të vendës ka pas autorizim për të përfaqësuar pandehurin publik.
Prokurori atë dhe Dema tha se vendimi për shtyrje apo jo të seancës duhet i lihet trupit gjykues. Pas këtyre deklarimeve, kryetarja e trupit gjykues, Violeta Namani, aprovoi kërkesën e të akuzuarit Pallekaj për shtyrje të seancës me arsyetimin për mbrojtjen e të drejtave të akuzuarit për ta lexuar akt akuzën. E në gjykatën speciale po vazhdon gjykimin ndaj prorit të UÇK-s Sali Mustafa, dëshmitari 11 mbrojtjes Musli Halimi ka rëfyer për qendrën stërvitore në Zllash. Ai para trupi gjykues deklaroi se nuk ka pasur ndonjë kontakt me Sali Mustafën gjatë luftës. Salin nuk e kam njohur më përpara. Po gjatë luftës e kam ditë pseudonim Salin. Por nuk kom pos kontakte me to, sepse via komanduse ka qenë ndome. Po kom dëgju. Kom qenë komandant e qenë servitore, edhe unë i kom dhonë logari brigadës 153. Flasim tani për tema tjera, Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës ka bërë të ditur se pas një diskutimi të gjerë dhe duke pasur parasysh se ka filluar dialogu me kryeministrin Kurti, mori vendim që t'jepët mundësi dialogut duke tentuar që t'arrijet marrëveshje në me dialog. Veprimet sindikale, sipas komunikatës së BSPK-s, shtyhen deri në takimin e datës 28 prill, ndërsa BSPK pret nga qeveria që të merret seriozisht me kërkesat e antarësisë sindikale. Së bashku kërkon 100 euro mbështetje deri në miratimin e ligjit për paga. Forcat ukrainase po u rezistojnë sulmeve ruse në qytetin Port Mariupolit. Ndërko, OKB raporton se më shumë se 5 milion njerëz janë larguar deri tani nga Ukraina. Forcat ukrainase po vazhdojnë të rezistojnë sulmeve ruse në qytetin Port Juglindor të Mariupolit, ku sipas mediave thuhet se situata në fabrikën e hekurit dhe çelikut Azovstal, një nga vendet e fundit në qytet ende nën kontrollin e Ukrainës, është gati për të mposhtur pasi janë plagosur një numër i madh trupash. Në anën tjetër, forcat ruse po përpiqen të avancojnë drejt qytetit juglindor të Zaporizhia, tha Këshilli Rajonal i qytetit. Ky qytet është vendosur të jetë pjesë e një korridori evakuimi të rënë dakord me Rusinë për ditën e sotme për gratë, fëmijët dhe të moshuarit. Ndërko forcat ukrainase kanë zbrapsur forcat ruse në vijën e kontrollit të Donbasit, ndërsa bombardimet dhe sulmet e Moskës në lindje të vendit vazhdojnë të rritën, thot inteligjenca e mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar. E civilve në Luhansk u është kërkuar të evakuohen pasi forcat ukrainase humbën kontrollin e qytetit të Kreminës gjatë luftimeve të ashpra. Nga organizata e kombëve të bashkuara thonë se më shumë se 5 milion njerëz janë larguar nga Ukraina. Përveç 5 milion refugjatëve të regjistruar, të paktën 7 milion njerëz janë zhvendosur brenda vendit në Ukrainë, pasi janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre, sipas raportit të fundit të organizatës ndërkombëtare për migracion nga fillimi i prillit. Shumica atyre që ikin nga Ukraina kanë udhëtuar në Poloninë fqinje, dërsa të tjerët kanë arritur në Hungari, Slovaki, Rumani, Moldavi, Rusi dhe Bielorusi. Sipas UNHCR-s, 90% janë gra ose fëmijë. Pra të ndëruar shikuesi që njoftuam edhe gjatë bloku të lajmeve, BSPK-ja i ka shtyrë vendimet sindikale për një javë, për takimin e 28 prillit, ku pastaj do të merë vendim se qëfar do të ndodhë, për shkak se, si që ka thëmë BSPK-ja, tashmë kanë nisur dialogun me kryeministrin Kurti. Për këtë temë do të flasim në studio me Imer Zeqirin, antarin e kryesisë së BSPK. Zëtri, Imer, mirë sërët në studion tonë. Mirë se gjeta, faleminderit. Atëherë është sakt kjo çfarë thash, i keni shtyrë veprimet sindikale për takimin e datës 28 prill, nga se keni nisur dialogun me kryeministrin Kurti, gjë që e keni kërkuar vazhdimisht dialogun që sipas jush ishte pezulluar dhe nuk ishte dialog. Po, realisht kjo që thatë është e vërtetë. Sot BSPK-ja me kryesinë ekzekutive ka mbajtur një takim dhe pas takimit kryetarit të BSPK-s me kryeministrin Kurti dhe nga kryesia BSPK-s u vlerësua si një reflektim pozitiv, nga se nga i takim
që kishte pas kryetari BSPK-s, është bisedua dhe Zoti Kurti është zotua se do t'i merë parasysh kërkesat e federatave sindikale. Çfarë konkretisht ka kërkuar kryetari BSPK-s në takim me kryeministrin Kurti, cilat i ka qitur në tavolinë se kërkesat kryesore dhe çfarë përgjigje ka marrë nga kryeministri? Po kryesisht Zoti Hykolli në takim me kryeministrin kanë bisedua për ligjin e pagave, për skemen pensionale në që ka qenë kërkes e BSPK-s edhe për shtesen për 100 euro në pag. Dhe që të gjitha me një përmbledhje, si që nga tha edhe Zoti Hykolli, kryeministri rëzdotua se brenda një kohë të shkurt do t'i analizoj kërkesat e sindikatave dhe do të jap ose do të thrast një takim që neve e morëm si një reflektim pozitiv dhe mandej vendosëm si kryesi e BSPK-s që të shtyhen të gjitha aktivitetet sindikale derisa të marrim një përgjigje nga kryeministri. Pra ju prisni që gjatë kësa jave derisa ta keni takimin tjetër me 28 prill që qeveria t'ju kthej një përgjigje dhe pastaj të vendosni se çfarë do të bëni pas datës 28 prill. Po, realisht sot është caktuar edhe data e takimit të kryesisë të BSPK-s dhe presim që para datës 28 kryeministri Kurti të mbajë edhe një takim me kryetarin e BSPK-s dhe në bazë të asaj çka do të bisedohet edhe çka po them kështu kushtimisht do të premtohet apo do të premtohet si realizim sigurisht që mandej do të vendosim çka me tutje. Ne dim se tashmë disa prej kategorive, sepse kjo ndarja e 100 eurove shtesë është ndarë në kategori në bazë të vendimit të qeverisë, disa prej kategorive veç ka nisur që të aplikojnë për shtesat prej 100 eurosh. A kanë diskutuar, apo çfarë përgjigje keni marrë nga kryeministri për atë se sindikalistët po kërkojnë nga 100 euro në çdo muaj, jo vetëm në këtë muaj në prill, deri në miratimin e ligjit pagave? Po, realisht kjo ka qenë kërkesë më hershme, do më thonë, për shkak se. Ma tje, zbet që ta përmirësoj vetën, disa prej sindikalistëve i kanë kërkuar dhe nga 200, për shambull, sindikata e policistë, që cilin edhe ju e përfaconi për veceni antari për SPK-s. Po, realisht kjo kërkesa ka qenë për 100 euro shtesë nga BSPK-ja, do më thonë nga Federata Sindikale, kryesisht kjo ka qenë kërkese Federata Sindikale të arsimit, 100 euro shtes në pag deri në implementimin e ligjit mbi pagat. Përshka këse, ligji pagave, si që po shihet, është shtyr nga ajo e cila është premtu më herët se do të dërguhet, ka qenë në muajnë mars, mandej, më falni, kjo në muajnë prill, tani vetëm po kalon edhe muaj prill. Neve, unë këtu mund të flasë dhe personalisht mendimin të jem të ajopi, nuk po më brengos kjo pse po shtyhet këj ligji, vetëm letë formulohet dhe letë përpilohet një ligjë që do të plëcoj kushtet një farforme e të gjithve, jo vetëm një federatës sindikale, po të gjithë punëtorve të sektorit publikë. Pra ndaj, neve jemi në pritje të këti ligjë, mirë po këj ligjë, si që po shihet, do të kaloj kohë deri në implementim dhe. Deri në implementimin e tina, kërkesa për një 100 euro shtesë në pagë, në sektorin publik, realisht, unë mund të them, është një shumë modeste duke krahasuar ngritjen e normet të çmimeve. Pra ndaj, ndoshta kjo është ajo tema që do të diskutohet edhe në takimin e ardhshëm, dhe cili do tjetë premtimin. Nga se na e dim që kjo 100 euro është ndohë vetëm për muajnë prell, për gjithë edhe për sektorin privat edhe për sektorin publik. Gjë që unë kam thonë që nuk është për të nënçmuar kjo, nga se kanë përfitu të gjithë nga pak, që është shumë arsyshme, mirë, por realisht kërkesa e sindikatave nuk është plëcuë, nëse kjo mbetet vetëm për muajnë prell. Por që sindikata arsimit në fakt nuk është se vlerësoj këtë 100 euro, tha më tej për është cilë mosh? Realisht kjo, po, kjo është pa e ditë se apo vazhdohet, as po vazhdohet. Domthonë, kjo do të diskutohet se a do të vazhdohet kjo 100 euro deri në implementim apo jo. Domthonë, ndoshta kjo ka qenë ajo që nuk e kanë vlerësuar ashtu, mirë, po realisht kjo nuk po dihet se a do të vazhdohet ajo. Domthonë, do të pritet një përgjigje nga kryeministri. Mirë, kur jemi tek ligji i pagave, u pa thënë se do të
procesohet në mars, tani jemi në prill, është përmendur afati i prillit, ashtu siç e potencuat edhe ju edhe zyrtarët qeveritar kanë thënë se më mirë është që të përgatitet një ligj i cili nuk do të rrëzohej më nga gjykata kushtetuese, sepse e dim që prej vitit 2020 ligji ka mbetur pezull nga se pas një ankese të avokatit popullit ligji ishte kthyer në pikën 0. Po realisht edhe ne po e vlerësojmë pozitive këtë, le të bëhet një ligj, një ligj bazik, nga se pa ligj të pagave të gjithë po e vrejmë se nuk është ai stabiliteti i sektorit publik në këtë rast, dhe realisht më mirë të bëhet një ligj mirë, se sa të bëhet një ligj të themi kështu në atë mënyrën ingutshëm apo shkeleshko. Kemi informacione që është duke u finalizuar, kemi informacione, ashtu si që na tha edhe nga takimi me kryeministrin, se janë duke punua ekspertët për një farë forme, nivelizimin, apo ma mirë me thonë, me i knasht të gjithë nga pak dhe të jeti pranushëm për gjithë. Dhe presim që të dalë një legjë, i cili mos të ketë komplikime, apo ma mirë me thonë, të pajtohemi të gjithë me te, mos të kemi ankesa që mandej edhe një legjë, nësë në rast se edhe kjo legjë nuk i plotëson kërkesat e punëtorëve dhe do të ankohemi apo do të refuzohet, atëherë prap do të mbesim pa ligjë të pagave, sigurisht nëse do të kemi ankesa bazike, në momentin që shkon me ankesa, ajo edhe do të shtyhet. Atëherë, në këtë pikë që jemi, deri në çfarë mase mund të lëshoni pe ose të arrini kompromis deri sa të aprovohet ligji i pagave, në rast se shteti nuk ka mundësi që të ashtoj këtë pagesën prej 100 eurosh edhe për muajt tjerë deri sa të aprovohet ligji pagave. Sa ko hapstirë për kompromis në këtë pikë? Në rastin konkret, unë po flasë antari kryesisë BSPK-së dhe një vendim i tillë apo një diskutim i tillë ka mbetur që të bëhet me datën 28, pasi e kemi caktuar edhe një takim, kështu që jemi në pritje të përgjigjes kryeministrit. Domethënë, nuk mund ta japim një definicion se çka, sigurisht që do të veprohet me hapa sindikal, mirë po, kryesisht mbasi jemi në pritje dhe reflektimi pozitiv i kryeministrit dhe ajo vendimi ynë sot që presim se çka konkretisht do të premtohet, do më thonë, krejt më varet se çka do të premtohet kryeministri dhe cilat do të jenë reflektimi më tutje, do më thonë, i takimit të ardhshëm. Dhe të flasim pak, zotri Zeqiri, për sigurimet shëndetësore, gjë që kanë qenë edhe kërkese sindikatës policisë e Kosovës, dihet që nuk ka asgjë konkrete për sigurimet shëndetësore deri më tani. Po më duket është kështu i njoftuar, ndoshta edhe opinioni, se ky ligj mbi sigurimet shëndetësore ka pas qenë përpiluar apo projektuar një ligj diku në vitin 2015 dhe ai ligj nuk ka hyrë në zbatim asnjëherë. Neve kemi informacione që një ligj i tillë për projektimin e ligjit për sigurimet shëndetësore apo sigurim shoqëror për të gjithë qytetarët apo të punësuarit në Republikën e Kosovës, ka dhe implikime ligjore dhe nuk kemi shpresa se një ligj i tillë do të bëhet shumë shpejt. Do më thonë, është filluar të bëhet edhe një ligj dhe janë duke u matë ato parametrat se si dhe çka mund deri ku mund të ecim, kështu që një ligj i tillë do të donë kohë. Dim që ky ligj është miratuar në 2014-ën, në fakt më një korrekt viti 2017 u pat parapa mbledhja e fondeve, qeveria në atë kohë i pat ndarë dikun 17 milion euro, po dhe i tash në fakt kam betur pezull gjithë shka dhe nuk është zbatu për asë kënd ky ligj për sigurime. Po, e përmendë, dhe më hanë, kanë konstatu ekspertë se ka implikime dhe ligjore dhe për ata dhe kam betë pezull dhe rime tani, dhe më hanë nuk është realizua. Kështu që është kjo një lajmi mirë pëse kë legjë do të shtyhet për gjithë punësuamit, dërsa saj përket neve, po flasë tash për sindikatën e policisë, ne kemi kërkuar që të bëhet një legjë alternativë në qëfar do forme qoftë që
policia Kosovës si institucioni vetëm i sigurisë në vend mos të mbetet pa një sigurim shëndetësor derisa të bëhet projektimi i ligjit për pensionet. Çfarë ligj alternativ do të mund bëjë sipas jush? Sipas neve për policinë e Kosovës unë vetëm u kam prezantuar edhe përmes medjave dhe me institucionet qeveritare që kemi pas takime që në marrëveshje me byrën kosovare të sigurimeve mund ta bëjmë një marrëveshje të gjithëpërfshirëse me një shumë që ne e kanë dhënë dhe unë e kom publikua ato dikon rrëth 5 milion euro për 9200 pjestarët policisë Kosovës, gjithë që unë e kam vlerësu se është një shumë modeste në krahasim me atë se kujt po i bënë sigurim shëndetësor. Dhe më halë institucionit vetëm sigurisë, me i bënë një sigurim shëndetësor për një vetë me 5 milion euro, unë e besoj që nuk është një shumë e pakaluashme apo e pa përballueshme për qeverinë e Kosovës. Prandaj unë po shfrytëzoj rastin edhe këtu prej studios tyu që t'i bëj apel qeverisë që të na realizoj këtë drejt për shkak se jemi vetëm institucion që për të kryer detyrat zyrtare, gjithkryes detyra zyrtare, zyrtari policor është ai vetmi të cilët në çdo kohë dhe në çdo moment rrezikohet shëndeti dhe jeta. Për këtë çështje ja keni marrë ndonjë përgjigje konkrete ende? Ne nuk kemi marrë ende, presim që të bëjmë edhe një takim me kryeministrin dhe të shpalosim të gjitha detajet rreth realizimit të një projekte të tillë që të bëjmë sigurim shëndetësor për zyrtarët policorë. A dihet kur është takimi tjetër me kryeministrin? Me neve jo, ende nuk ka caktuar, presim ditë të ardhme të gjej kohë dhe të takohemi, ndërsa me BSPK-n, besoj sipas fjalëve të kryetarit BSPK-s, ndoshta javën e ardhshme. Mund bëhet edhe një takim tjetër. Mund bëhet edhe një takim me kryeministrin. Dhe që të mbesim vetëm edhe për pak sekunda të kjo pikë, dalim të një temë tjetër. Në këtë takim të ardhshëm, çka ka mbetur konkretisht tani të finalizohet? Në takimin e ardhshëm me BSPK-n, çka mund të pres opinioni ose dhe sindikalistët nga takimi? Jo, neve sindikalistët ose BSPK-ja në këtë rast pret nga kryeministri që të reflektoj konkretisht se çka do të ofroj ai për kërkesat e parashtruara nga sindikatat. Domthonë kjo është ajo që jemi në pritje, kështu që të shohim, ose këtë shtesën mi vazhduo, një farë forme e u diskutua dhe në takim, apo edhe qka tjetër për mi plëcua kërkesat e sindikatë. Pra pres një realizim konkret kërkesat e tuaja. Realisht po, presim realizim konkret. Jo vetëm bisedë, po do tjetë, besoj që do tjetë një premtim konkret për i kryeministrit. Mirë, zotë Fizë Zeqiri, është edhe një problem që ka për cilë Kosovë ndër vite, kur flasim për fondin që është në Serbinë, ndërko që pensionistët për 21 vjetë janë pa pension, e kam fjallën për fondin dhe për ata pensionistët cilët deri me 1 janar të vitit 99 nuk kanë arritur që ti dëshmojnë 15 vite përvojë të punës. Po, realisht neve kemi diskutuar këtë edhe në takimet e tjera. Për mendimin tonë, ky ligj duhet anuluhet. Për shkak se, fillimisht ta them, është një ligj që i takon ish sistemit, dhe aplikimi tina realisht i ka dëmtuar shumë sektorin publik të gjithë punëtor të Republikës Kosovës. Ne jemi dëshmitar të kohës që në vitet e 90-ta punëtorët e Kosovës, kryesisht shqiptarët, nuk e kanë lëshu punën me dëshirë. E kanë lëshu punën një farë forme ka mbetë si vullnetare për mos me ju bashkue ish sistemit. Nëse flasim për policinë, mos me ju bashkue pjesës dëmohan politikës të atëhershmet Miloševićit dhe mos t'jemi në një krah me agresorin. Në anën tjetër, i kemi pas edhe punëtor të arsimit e dinit që kanë punua pa paga dhe me një plan program që ka qenë i projektuam kryesisht për nxënësat shqiptarë, bilim kujtuhet shumë mira e kohë që nga atëhere në plan programet dhe në librat cilat kanë punu mësim dhënësit ka shkru Republika Kosovës. Në më hëndë që në vitet e 90-ta dhe realisht e dim gjithë që është në mbajt një pushtet paralel me pushtetin e ish Jugoslavis, dhe më thonë, e vetëmi ka qenë arsimi dhe të gjitha ta punëtorë që nuk i kanë bashkan gjitë ish sistemit, dhe më thonë, njën barikadue që të qëndrojnë, të mbaj një pushtet paralel dhe të mos i bashkohen okupatorit. Dhe kur jemi të kuj ligjit që tash zbatohet dhe kërkohet 15 vite për stash punë në atë periud, prapa ta punëtorë, po dëmtohen dhe realisht kjo shumë e pa drejtë.
Për shkak se në ato vite, të gjithë ata punëtorë që kanë lëshu punën, ndash flasin për policinë, ndash i flasin për sektoret e tjera, ata një farë forme kanë kontribuë për një pushtet paralel. Ta marë konkretisht tash më falin që posil në rrët policisë. Policia, kërë kanë lëshu vite e 90-ta, ata kanë bo sigurim në përshkolla, pa pages, kanë bo sigurim të subjekteve politike pa pages. Të gjithë ata që kemi qenë dëshmitar të asoj kohë, i dim në original këtë gjana dhe atyne t'ju mohohet e drejta për me ju numruë një 15 vjeqarë, 90-99, kështu që është mendim jo vetëm i imi, është mendim e gjitha federatave sindikale dhe i BSPK-s që ajnen të anullohet dhe nga vitet 90-99 t'ju numruhet si stazhi punës që spaku të realizohet një penzion pak ma i dignitet shumë spaku, mos në besin në penzion të pleqëris, apo në penzionin me 100 euro të punësuarit në Republikën e Kosovës. Po, sepse, fatkeqësisht, gjithë ata punëtorë të cilët, si që thatë edhe ju, nuk kanë dashur të punojnë, nuk kanë pranuar të punojnë me ish regjimin e Serbisë, në atë kohë janë dëmtuar, sepse kanë vetur pa punë, në tërkohë që ka pasur familje që janë larguar dhe krejtësisht dhe pribanimeve, dim si ka qenë ajo periudhë, ndërkohë tani sërish marrin vetëm penzion të pleqëris, për shkak se s'mund ta dëshmojnë punën që e kanë bërë, qoftë mësimdhënësit, qoftë policët të tjerët. Të lutem, kjo është shumë e vërtet, ma kujtova, ata e kanë rrezikuar ekzistencën edhe të vetën edhe të familjes, vetëm që mos t'i bashkohen ish sistemit atëhere okupues. Edhe një pyetje të fundit për këtë temë, ndërkohë BSPK-ja, a mund të pritet diçka që do të ndryshojë në këtë leg, në bazë të gjitha atyre takimeve që i keni zhvilluar, atyre zërave që i keni ngrit, a mund presin këta pensionistë diçka konkrete shpejt, apo jo, sepse e dim që kjo është një problemi gjatë që fatkeqësisht shumica prej pensionistëve tashmë ndoshta ka ndruar jetë që nuk e kanë pritur dhe s'do të mund ta presim fare këtë pension. Në realitet, neve, si Federata Sindikale, është kërkesë e jonja që ky ligj të anulohet, do të thonë mos zbatohet, dhe realisht të them, në çdo takim që kemi pas edhe me qeveritarët, edhe ata pajtuhen se është bërë gabim që është apliku ky ligj. Dhe tash kjo nuk mvaret prej neve, prej sindikatave, mvaret prej organeve qeveritare se sa janë ata të gatshëm që këtë pjesë, këtë ligj të anulojnë dhe ajo pjesa 90-99 mos t'ju anulohet se t'ju numrohet si e marrëdhënie pune, vetëm e vetëm që të kemi një mirëqenie më të mirë edhe për pensionistët. Zotëri Zeqiri, unë ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio. Falenderit edhe juve, punë të mirë. Të nderuar shikues, imazhin e ditës do ta vazhdojmë me një temë tjetër. Në fakt, siç ju kemi lajmëruar më herët, gjatë ditës së sotme dhe gjatë ditës së nesërme pritet që të zhvillohet takimi i grupeve punuese, të cilat deri pas nesër kanë afat që në fakt deri nesër kanë mbetur kanë afat që ti përfundojnë, që ta finalizojnë një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për çështjen e targave, nga se e dim që 6 muaj më përpara u pa themeluar grupi punues me përfaqësues nga Kosova, Serbia, por edhe me përfaqësues nga Bashkimi Evropian, të cilët deri nesër kanë afat që ta finalizojnë marrëveshjen për ta shfuqizuar atë marrëveshje e përkohshme në bazë të së cilës targat e të dyja shteteve do të mbulohen me stikersa të bardhë deri në marrëveshjen finale. Do ta trajtojmë tani këtë temë, do të flasim me analistin politik Gazmir Raci. Zoti Raci, përshëndetje nga studio. Përshëndetje dhe faleminderit. Atëherë, në bazë të hyrjes që e bëra, pak a shumë, a presni që Kosova dhe Serbia do të mund të gjejnë një zgjidhje të pranueshme për të dyja palët, sa i takon targave të makinave, nga se dim që ato janë të mbuluara në bazë të një marrëveshje, por vetëm deri nesër ka afat që gjendet kjo zgjidhje? Po, palët shpresoj që do ta zgjidhin këtë problem përfundimisht dhe pastaj i tërë dialogu duhet të kalojë në nivel tjetër të atij të finalizimit të marrëveshjes me Serbinë. Çështja kryesore që unë pres të respektohet, sidomos nga pala e Kosovës, ka të bëjë me reciprocitetin. Çfarëdo që mund të negociojnë sot dhe nesër dhe çfarëdo që mund të arrijnë ata, në qoftë se nuk e kanë në bazë reciprocitetin, atëherë nuk ka zgjidhje të qëndrueshme të kësaj problematike.
Mir, ne e kemi parë që Miroslav Lajça, kemisari i Bashkimit Evropian, ka qëndruar sot në Beograd, do të marim pak më vonë informacione nga korrespondentët tanë në Bruxelles në Beograd, por si e keni parë ju këtë vizit që në fakt për një mediat ka qene pa paralajmëruar dhe nuk dihet nëse dhe Lajçak do të vinë Kosovë, për së paku nuk ka lajmërim deri më tani. Por në rase Lajçak ka shkuar vetëm Beograd, si e keni parë ju këtë vizit të Lajçakut në Beograd? Ka mundësi që pola sërbe ose nuk ka qene përgaditur, po mendoj për delegacionin që ka shku në Bruxelles, ose kam probleme në Serbi sa i përgjën të vendimaris për këtë qështje, po shpresoj që Bashkimi Evropian ka me vazhdu me lutë rolin e saj konstruktiv, por natyrisht pa ndimin Amerikane dhe të qeverisë Amerikane në këtë proces, unë nuk pes arritje të zgjidhjes së kësaj problematike. Mos harrojmë, elementi më i rëndësishëm i kësaj marrëveshje ka të bëj me eliminimin nga qarkullimit të tabelave ilegale të ashtu quajtur ato PR, GL, PE ose PZ. Është momenti fundit që ato tabelat të largohen përfundimisht sepse në të kaluarën në dialogun që unë kam qenë pjesë në dialogun teknik, ne u patëm marrë vesh ato mos të jenë në qarkullim, tashmë ato janë, është koha që ato të largohen përfundimisht dhe është koha që sërbët të vazhdojnë të pajisen me tabela RKS. Mos harroni. Në bazë të informatave që unë kam, edhe në të kaluarën, por edhe tani, shumica e sërbëve të Kosovës janë të pajisur me tabelat e Republikës së Kosovës. Që do të thonë ata janë tashmë të pajisur dhe nuk kemi problem pse ata mos të vazhdojnë të pajisen me tabela RKS. Fundja, tabelat RKS garantojnë sigurinë përgjithshme për jo vetëm për sërbët, por për gjithë ata që dëshirojnë të votojnë në Kosovë, që rregullojnë lirisht. Duke i ditur Gazmir qëllimet e kësaj marrëveshje që i përmendet edhe ju që të largohen nga qarkullimi i targat e jashtëligjshme, në fakt sa besoni se Serbia do të pajtohet me këtë dhe sa do të jetë lehtë që të arrihet kjo marrëveshje? Ardhja e Lajçak në Beograd unë po shoh si problematike palën serbe, si dukur ata nuk janë në linje me qendrimet e ndërmjetësve për ta zgjidhur këtë problem. Unë pres që kjo do të zgjidhet nesër dhe të mbyllet kjo marrëveshje teknike. Kanë mbetur edhe disa marrëveshje të tjera teknike, si që është çështja e energjisë që duhet po ashtu të mbyllet sa më shpejt, dhe me pastaj mendimin amerikane dhe evropiane, delegacionet e nivelit lartë të takuan dhe të vendosin konditat e marrëveshjes finale. Mos harroni, Serbia gjithmonë ka qenë destruktive në tavolinë, edhe pse është pajtuar me marrëveshje, gjithmonë të nesër në ka harë me ideja dhe me kresa për të njërë hapër ato, dhe mon, kemi një Serbi të paqëndrueshme, por tashme kemi një pozicion të ri për shkak të luftës në Ukrainë dhe invazionit rus në Ukrainë, dhe zhvillimet geopolitike dhe geostrategike Serbinë e kanë dhënë në një pozitë jo të mirë, për shkak se ajo nuk vendosi sankcione ndaj Rusisë, andaj presioni kryesor tash do të bëhet mbi Beogradin, por natyrisht edhe pala e Kosovës duhet të jetë konstruktive dhe duhet të jetë e gatshme po ashtu edhe pala Kosovës të ofrojë zgjidhje, jo vetëm të bëj vlerësim të situatës. Tashmë kanë kaluar një vit nga qeverisja Kurti 2 dhe Bashkimi Evropian dhe SBA-t presin po ashtu angazhim konkret edhe të Kosovës për të ardhur me ide se si të dilet nga ky problem që ka bloku Kosovën, por edhe rajonin e përgjithësi. Gazmir, niveli lartë politik nuk është takuar në Bruxelles që është prej korrikut vitit 2021. Si sheni ju vazhdimin e dialogut dhe kur përflasim për qasin konstruktive edhe të Kosovës dhe të Serbisë, çka konsideroni se duhet të shtrohet në tryezën e diskutimit me të nisur dialogu Kosovë-Serbi ndërmjet nivelit lartë politik? Unë përta që janë dy qështje që janë të hapra, është qështja e targave tash, është qështja energjisë që po ashtu për të zgjidhje të shpejt, edhe është kërkesa e Kosovës që urgjentisht të zbardhet fati të pagjetërve në mënyrë që të ecë tutje. Nëse Serbia është e gatshme që realisht t'i bashkohet familjes evropiane, t'i bashkohet Bashkimit Evropian përmes plotësimit të standardeve dhe po ashtu nuk mund të harrojmë edhe kapitullin 35 që ka Serbia në kuadër të negocimit për antarësim, atëherë Serbia duhet edhe të luaj si evropiane, jo vetëm të shtirët edhe të palaqitet në opinion, po edhe në praktik, Serbia duhet të përmbush ato katër kriteret e Kopenhagës, mesin e tyre fëqinësia e mirë, bashkëpunimi rajonal, paqja dhe integrimi. Përndryshe,
Serbia me këto lojrat e saj historike që me këmbë në Evropë, me mendje në Rusi, nuk mund të ecë drejt Bashkimit Evropian, e po ashtu mbetet rrezik permanent, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë Ballkanin perëndimor. Kur i dim këto qëndrime të Serbisë, gjë që edhe zyrtarët e Bashkimit Evropian i kanë thënë Serbisë se nuk mund të jetë edhe me Bashkimin Evropian, edhe me botën demokratike, edhe me Moskën. Atëherë, si e sheni vazhdimin edhe dialogut Kosovë-Serbi, duke e pasur këtë qasje Serbia dhe duke parë në fakt qasjen e saj që nuk pritet të ndryshoj? Qasja e Serbisë ndaj luftës në Ukrainë tashmë është temë diskutimi në mes të diplomacisë amerikane dhe asaj sërbe, edhe presionet si që tashmë e janë të drejtuar drejt Beogradit. Ne presim, unë po shpresoj, gjithmonë po shpresoj në thojza, që Serbia do t'i vendosë sankcionet dhe Rusisë, nësa jo synon të antarësohet në Bashkimin Evropian, për ndryshe, nëse Serbia insiston që këtë marrëdhënie historike që ndrush me bashkëpunimin me Rusinë, atëre jo vetëm që humb shansën për Bashkimin Evropian, por po ashtu e pengon edhe zhvillimin e dialogut të Bruselit dhe mos mbyllja e dialogut të Bruselit, natyrisht edhe Kosovës, po i kushton në mos zhvillim ekonomik, mos zhvillim social edhe në rritjet e emigracionit. Rinia, sot kemi informacione që mbi 100.000 aplikacione janë për të kërkuar viza, edhe kjo është për shkak të mos perspektivës ekonomike, sociale, edhe po ashtu mos liberalizimi i vizave është një faktor që triton po e shtyn në forma të ndryshme të ikin nga Kosova. Andaj tash edhe Kosova duhet seriozisht i qaset soj problematike. Besoj që vizita javës ashme në Washington DC e presidentës edhe kryeministit përfundimisht do t'i sqaroj edhe njerë pozicionet e Kosovës kuadër të dialogut dhe të qasjes strategjike në partneritet me Shqipërinë, është rëndësishme mos harrojmë. Prezenca amerikane ka qenë, është dhe duhet të jetë në tavolin, edhe pa prezencën amerikane, unë nuk pres zgjidhjet e problemit. Shihni çfarë ndodh në Ukrainë, andaj ne nuk guxojmë ta humbim rastin historik për ta zgjidhur këtë problem në mënyrë që të ecim në antarësimin ton fillimisht në NATO më pastaj edhe në Bashkimin Evropian. Mirë, Gazmir, unë të falenderoj që ishit me ne sot. Andaj gjithashtu për ju. Tërë të ndëruar shikues, kemi biseduar me Gazmir Aci, njohësin e zhvillimeve politike, për takime që pritet të mbahen sot dhe e nesër në Bruxelles, në ndërmjet grupit punues, që ka nisur punën 6 muaj më përpara, për ta finalizuar një marveshje përfundimtare lidhur me targat nga Kosova dhe atyre nga Serbia. Do të marri ma shumë informacione tani nga kolegja Gjeracina Tuhina, nëse është duke vazhduar atje takimi i dy delegacioneve, apo Gjeracina, përshëndetje nga studio, cilat janë ato të fundit informacione që mund të na i sjellësh tani? Po Blerta, zakonisht që nga dita e parë kur janë takuar grupet punuese në 21 tetor, nuk ka pasur asnjëherë informacion rreth substancës dhe temave të diskutimit apo propozimeve të prezantuara në tavolinë. Ndonjëherë as nuk ka pasur informacion se grupet punuese janë takuar, kjo për shkak se kemi të bëjmë me ekspert evropian, kosovar dhe ata sërb, që takohen e të cilët kanë mandat që 6 muaj pas takimit të parë, përkatësisht deri me 21 prill, para nivelit politik të prezantojnë solucionet si pas standardeve evropiane e të cilat pas vullës politike do të shëndroheshin në zgjidhje të përhershme. Në këtë rafsh, nesër, në selin e Bashkimit Evropian, do qëndrojnë edhe krye negociatorët nga Prishtina dhe Beogradi, përkatësisht Besnik Bislimi dhe Petar Petković, me që është edhe takimi i fundit i grupeve punuese dhe i tyre për të diskutuar çështjen e targave të automjeteve që vijnë nga Kosova, përkatësisht nga Serbia. Me që asnjë nuk ka asnjë të njohur nga në lidhje me këtë takim, mbetet të shihet se cili do të jetë epilogu i ditës së nesërme, marr parasysh atmosferat që po dominojnë në relacionet mes të Prishtinës dhe Beogradit, të ngjecjet që po ndodhin, sidomos në kuadër të dialogut, mbase edhe kjo marrëveshje do të jetë e vështirë, por zyrtarët evropian vazhdojnë të insistojnë se akoma nuk është e pamundur. Pritet që gjatë ditës
tek vështirësia e rritjes së marrëveshjes. E thatë edhe ju se është caktuar një afat deri në 6 muaj, por po e shohim se nesër është 6 mujori, dita e fundit. A nënkupton kjo, a mund të themi se për shkak të vështirësisë së rritjes së marrëveshjes është lënë që marrëveshja të mos publikohet të paktën ose mbase do të mos arrihet deri në ditën e fundit, apo ende nuk kemi marrëveshje të arritur dhe do të jetë shumë e vështirë që të arrihet kjo marrëveshje edhe deri gjatë ditës së nesërme? Po, marë parasysh marrëveshjen e 30 shtatorit, ujdin e 30 shtatorit, në tekst të kësaj ujdie, thuhet se më së largu, 6 muaj, nga takimi i parë i grupeve punuese, duhet të arrihet marrëveshja në lidhje me targat. Takimi i parë i grupeve punuese është zhvilluar më 21 tetor, dhe rrjedhimisht 6 mujori i përcaktuar në marrëveshjen e 30 shtatorit s'ka do nesër. Atëherë është dita D, ta themi ashtu, për arritjen e marrëveshjes mbi targat. Tani mbetet të shihet se si do ta menaxhojë Bashkimi Evropian gjithë këtë situatë. Është indikativ prononcimi i Peter Stanë, zëdhënësit të BE-së dhe zëdhënësit të Lajçakut ditën e djeshme, kur ai paralajmëron se tashmë ekspertët evropian i ka prezentuar palëve disa zgjidhje, mirë po mbetet në vullnetin e tyre që të arrin marrëveshje dhe se kjo marrëveshje kërkon fleksibilitet politik si dhe kompromis. Ai në mes rreshtas së paku nga përvoja e punës këtu në Bashkimin Evropian e di se në mes rreshtas edhe lent dihet se ndoshta edhe marrëveshja nuk mund të arrihet gjatë ditës së nesërme për shkak logjikisht qëndrimeve të diametralisht të kundërta të palëve. Ajo çfarë mbetet të shihet është se si do ta menaxhojë vetë Bashkimi Evropian mundësi e dështimit të marrëveshjes. Sepse mos harrojmë, dështimi është shumë serioz për BE-n se sa për Prishtinën dhe Beogradin. Marrëveshja e 30 shtatorit, ku është përcaktuar 21 prilli si afati i fundit kohor, e ka ndërmjetësuar vetë Miroslav Lajçak. Miroslav Lajçak është në një moment shumë kritik të karrierës së tij, marr parasysh se nuk ka takime në nivelin më të lartë politik, ka shumë takime të dështuara në nivel të kryenegociatorëve dhe ky ishte një moment ku ndoshta do të ishte një pikë ndriçimi për mandatin e tij si përfaqësues i veçantë i Bashkimit Evropian për dialog. Dhe ka është në Beograd. Atëherë çfarë sinjali është vizita e papritur ndoshta në Elajçakut, emisarit BE-s në Beograd, një ditë para se të skadoj afati i grupeve punuese për ta finalizuar këtë marrëveshje për targa? Janë dy elemente indikative në lidhje me këtë vizitë. E para, vizitë e pa paralajmëruar, e paralajmëruar vetëm nga kryetari i Serbisë Aleksandar Vučić që mbërëm, më duket. Gjithashtu vizitë që zhvillohet vetëm në një kryeqytet, ndërsa kur flasim për normalizim të raporteve, zakonisht vizitat e Lajçakut në kuadër të mandatit të tij janë implementuar si në Prishtinë ashtu edhe në Beograd, që në një mënyrë ndoshta edhe simbolikisht lehtë të dihet se ku qëndron problemi nëse nuk do të ketë marrëveshje në lidhje me targën. Elementi tjetër indikativ, si pas vendimit tim, është tweeti i fundit i Miroslav Lajçakut në lidhje me vizitën e tij në Beograd, fletë se ka vizituar Beogradin, se është takuar me Aleksandar Vučićin, se ka biseduar për temat që janë në agjendë dhe takimin e ardhshëm në nivelin më të lartë politik, ndërkohë që në asnjë moment nuk i referohet takimit kritik të ditës së nesërme, ku shumë çka në karrierë mbaret do të varet edhe nga ai vetë. Sukseset apo dështimit do të bien në kuriz të Lajçakut, ndërsa vetë fakti se ai në asnjë moment nuk i referohet këtij takimi dhe përfundimit të afatit kohor kur duhet të arrihet marrëveshja, ndoshta mund të shihet edhe si një mundësi se ndoshta edhe marrëveshje nuk do të ketë. Natyrisht, të gjitha opcionet janë të hapura, është shumë jo falenderuese sot të flitet, sepse këto procese mund të kenë edhe befasi, mirë po marë parasysh përvojën dhe atmosferën që po dominon në kontekst të procesit të normalizimit të raporteve, është vështirë se marrëveshja mund të arrihet nesër, dhe mbetet të shihet se çfarë do të ndodhë pas nesër. A do të vazhdoj regjimi i tashtu quajtur stikersave, a do të kthehet masat e reciprocitetit se ati kishte vendosur qeveria e Kosovës në shtator, apo si do të vazhdohet tutje në kuptim në mënyrë që të evitohet eskalimi i mundshëm, sepse si pas diplomatëve të këtushëm, gjithçka po bëhet vetëm mos të ketë kriza të reja,
sidomos asi krize çfarë ishte në shtator në veri të Kosovës. Gjeracina, të falenderoj, ne do të jemi sërish nesër bashkë. Sigurisht e thatë se është një dita D për targa, do të shojmë edhe nesër se çfarë do të jetë vendimi apo do të finalizohet apo jo marrveshja për targa ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndërkohë të ndëruar shikues, tani e kemi në transmetim edhe Ana Mari Repeç nga Beogradi, siç e biseduam edhe me Gjeracinën. Miroslav Lajçak ka zhvilluar një vizitë papritur, të themi ashtu, në Beograd, vetëm një ditë pasi para se të përfundoi ky mandati i grupit punues me përfaqësues nga Kosova, Serbia, por edhe nga Bashkimi Evropian për ta finalizuar një marrëveshje të përhershme për targat, të cilat aktualisht janë të mbuluara me stikersa të bardhë si pasojë një marrëveshje 6 muaj më herët të arritur. Ana, përshëndetje nga studio. Përshëndetje. E kemi parë një takim të Miroslav Lajçak me presidentin serb Aleksandar Vučić, i pamë edhe disa thekse të asaj, çfarë ka thënë Lajçak dhe Vučić sa i takon dialogut Kosovë-Serbi, por çfarë konkretisht u tha për temën e targave që pritet një marrëveshje të finalizohet deri nesër ose të dështoj si marrëveshje? Por edhe pse nuk ka detaje, janë dëgjuar disa mesazhet për nevojën e vazhdimit të dialogut dhe zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të arritura deri tani dhe krejt kjo në prag të takimit më 21 prill në Bruksel, ku do të diskutohet marrëveshje për çështjen e targave. Pas takimit me Vučićin, Lajçak në Twitter ka shkruar se në Beograd kishte një diskutim të thellë në lidhje me çështjet të cilat janë aktualisht në agendë dhe ajo që ka është tash mund të kuptomi që ajo që ka për momentin është në tavolinë është çështja e targave. Pastaj ka deklaruar se kanë diskutuar për rrugën përpara në dialog, duke përfshirë takimin e ardhshëm në nivelin të lartë. Çka nën kupton kjo nuk dihet ende sepse nuk dim detajet. Vetëm pas takimit kemi parë një komunikat për media nga prezidenca, do më thonë nuk është treguar kur dhe si mund të ndodhë ky takim në nivelin të lartë. Pas takimit me Lajçakun, Vučić ka deklaruar se ka kërkuar që të zbatohen të gjitha marrëveshjet e arritura dhe ai ka theksuar se tani 9 vjet nga nënshkrimi i marrëveshjes së Brukselit, ende nuk ka ndonjë përparim në zbatimin obligimeve të marra nga Prishtina, e veçanërisht në lidhje me themelimin e asociacionit. Gjithashtu ai ka mbështetur përpjekjet e Lajçakut për të arritur një zgjidhje përmes politikës së kompromisit pa ultimatume, pa zgjidhje të imponuara dhe sipas tij në këtë mënyrë duhet të tregohet edhe mirë kuptim për interesat të shtetërore dhe nacionale të Serbisë dhe jo vetëm, siç ka deklaruar, jo vetëm interesat kombëtare të shqiptarëve në Kosovë. Nga ana e tij në këtë takim Lajçaku tha se do të vazhdoj të jetë plotësisht i angazhuar në vazhdimin e dialogut i cili është udhëhequr nga Bashkimin Evropian pa vonesat. Dhe sipas ti, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian presin nga të dyja palët të zbatojnë të gjitha çka janë miratuar deri tani, të gjitha marrëveshjet në kuadër të procesit të dialogut në 10 vitet e fundit, siç ka deklaruar Lajçaku. Dhe nuk kjo është krejt, nuk dihen detajet, po. Një prej temave apo presionit që po i bëhet Serbisë është edhe rreshtimi apo qëndrimi i palëkundur serb karshi Rusisë, karshi Moskës zyrtare. Në fakt, a është diskutuar edhe kjo temë me Lajçakun, nga se dihet se Bashkimi Evropian, por dhe shtetet tjera të fuqishme të botës i kanë bërë thirrje Serbisë që t'i vëjë sankcione Rusisë, në të kundërtën nuk mund të jetë edhe pro perëndimit edhe pro Moskës? Në këtë takim nuk, si pas komunikatës për media, nuk është diskutuar kjo çështja, mirë po, sepse edhe vetë Lajçaku është i dërguari për dialog, por edhe për çështje tjera në rajon. Mirë po, duhet theksuar se ky takim vjen pas vizitës së djeshme të tre senatorve amerikanë, të cilët kanë porositur lidhur me Kosovën, kanë porositur se duhet implementuar marrëveshjet,
dhe se si pas tyre tani ka kushte edhe për njohje, por gjithashtu ata kanë nënvizuar nevojën që Serbia duhet të harmonizoj politikën e saj të jashtme me atë të bashkimit evropian, dhe se tani është momenti kur vendet lira, demokratike në Evropë duhet i dërgojnë një mesazh të qartë Rusisë dhe t'i kërkojnë llogari për veprimet e saj në Ukrainë. Dhe gjithashtu kanë deklaruar për çështjen e sanksioneve kanë biseduar me Vučićin, mirë po nuk ka detaje lidhur me këtë, vetëm kanë deklaruar se bisedimet do të vazhdojnë. Por duhet theksuar se po, bisedimet vazhdojnë nga të gjitha anët, mund të themi. Kemi dëgjuar se edhe Parlamenti Evropian tani pritet të, siç është paralajmëruar, pritet të miratojë një rezolut në të cilën do të kërkon nga Serbia të pozicionohet me Bashkimin Evropian në politikën e jashtme dhe të sigurisë, duke përfshirë sanksionet kundër Rusisë. Dhe të gjitha, mund të them, të gjitha analistë politikë mendojnë se edhe evropianët, edhe amerikanët kanë dërguar mesazhe të qarta Serbisë dhe se tani ajo duhet të harmonizoj politikën e jashtme me Bashkimin Evropian dhe mendohet se do të jetë pasojat më të mëdha për Beogradin nëse vazhdon me një politik pro-ruse. Tani kjo periudha tani është se duhet krijuar institucione të reja në Serbi pas zgjedhjeve të cilat janë bajtur në fillim të prillit, dhe ajo që ka pritet është që në institucione të reja, në qeverinë e re, të gjithë tani po presin të shohin a do të ketë elemente pro-ruse në qeveri apo jo. A do të ketë ministrat, për shembull, nga Partia Socialiste ose nga Partia Vullinit, të cilat janë pro-rus në qeverinë e Serbisë për momentin. Mirë po kjo pritet të shihet, a do të jetë edhe një mesazh nga Serbia, a është përcaktuar Serbia për Perëndimin, për Bashkimin Evropian apo për Rusinë. Ana, të falenderoj, do t'jemi sërish nesër së bashku. Ndërko, Miroslav Lajçak, të ndëruar shikues nga Beogradi, është kthyer në Bruxelles. Kolegët njoftojnë se zëdhënësi i Bashkimit Evropian Petër Stano sapo e ka konfirmuar për RTK në kthimin e Lajçakut në Bruxelles nga Beogradi. Ai nuk e ka vizituar pra Prishtinën kësaj radhe, ka qëndruar vetëm në Beograd, nga se nesër Lajçak do t'i pres në Bruxelles dy delegacionet, atë të Kosovës dhe të Serbisë. Delegacionin e Kosovës të drejtuar nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dhe nga pala serbe nga Petar Petković. Megjithatë, Petër Stano, zëdhënësi i Bashkimit Evropian për RTK, ka konfirmuar një vizitë tjetër të emisarit special të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor dhe të dërguarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, pra një vizitë tjetër të tij në rajon. Si pjesë e punës së tij, emisari special i BE-s do të vizitojë gjithashtu partnerët në rajon, ka thënë ai, por pa precizuar se kur Lajçak do të vizitoj sërish rajonin apo Kosovën në veçanti. Ndërkohë, për gjatë dy ditëve, sot pra dhe e mërkurë dhe nesër gjatë ditës së enjte, si që kemi thënë deri më tani, delegacionet apo dy grupet punuese për targat, për marrëveshjen, për finalizimin e targave për çka biseduam deri më tani, takohen dhe kanë afat që deri nesër ta finalizojnë marrëveshjen përfundimtare, nga se në bazë të një marrëveshje që është arritur 6 muaj më herët, targat do të mbulohen me stikirsa të bardh për shkak të tensioneve që ka pasur 6 muaj më herët në pikat kufitare në Jarinjë dhe në Bërnjak. Pra do të mbetë të shihet nëse kjo marrëveshje do të finalizohet nesër pas takimeve të grupeve punuese, që do të kenë afat edhe nesër që takohen në Bruxelles. Ne do t'ju sjellim informacione edhe për takimet që do zhvillohen nga dy delegacionet, ai Kosovës dhe Serbisë, po ashtu në Bruxelles, në drejtimin e emisarit Miroslav Lajçak. Ju falenderoj shumë që ishit edhe sot me ne, do të shihemi sërish nesër. Edicioni qendror i lajmeve si zakonisht është në orën 19:30. Do shkutemi me një blok të shkurtër marketingu. Miru pafshim.